Protokollet e ullet sërbi zbatojnë 6 pikshin. Hashimthaqi e Fatmir Sejdiu i pranuan protokollet dhe zbatimin e tyre. Qytetarët e Kosovës do të thonë jo protokolleve të Oleksit, Hashimthaqit e Fatmir Sejdiut. Kjo jo është po sovranitetit dhe lirisë së Kosovës. Atë dëshmojmë në rrugë dhe përmes rrugës. Janë këta njërë që vetë nuk mojë me nojë. Demonstro. Të hënën me 14 shtator para bibliotekës kombëtare në orën 12 për sovranitet.